Kush është ai që garanton? Edi Rama do garantoj proces rregull? Ajo kitimi, po talleni. Ë? Edi Rama apo Elisa Spiropali do garantoj proces rregull zgjedhor? Ë? Kjo është me utall. Jo, me utall hapur. Hapur. Janë autorët e shkatrimit të proceseve zgjedhore. Ai Edi Rama e ka shkatruar deri në themel proceset zgjedhore. Ai do i garantoj zgjedhjet më të mira? Ë? Edi Rama? Ka një arsye pse nuk e prekin sot kodin zgjedhor. Nuk kanë për ta prekur. Është kohë. Të gjitha është një show për të bërë një tërheqje mbrapa nga aty ku kishin shkuar negociatat për një ndryshim të kodit zgjedhor. Tani do të tërheqen mbrapa. Do vim prapë te 2008-ata. Ka një arsye pse. Sepse e kuptojnë që janë kalbur. Të dy forcat e mëdha janë kalbur nga brenda. Janë kalbur, nuk e mbajnë më. E vetmja formë është mbajnë me thojnë nëpërmjet kodeve, nëpërmjet ligjeve, nëpërmjet forcës së kartonit e tjerë. Kjo është vetëm një formë për të mbajtur në këmbë. Këta po rrëzohen, po bien. Po bien, do vdesin politikisht. Janë duke vdekur politikisht dhe kjo është arkmorti politik i kësaj klase politike. Pra fakti që këta nuk pranojnë të ndryshojnë, sepse nuk duan të ndryshojnë aktorët. E dini për kë bëhet ai konsideron që mos futet në lojë askush tjetër.